Jam sot këtu para shkollës 9-vjeçare Jeronim Derada në Tiranë. Të gjithë e mbaj mend që në 13 shtator kryetari i bashkisë Erjon Veliaj nxitoi që ta inauguronte me bujë pra rikonstruksionin e kësaj shkolle me fonde të shtetit mik të Katarit. Kushtetuta e Shqipërisë në nenin 57.5 përcakton që arsimi i detyrueshëm dhe arsimi i mesëm në shkolla publike në Shqipëri është falas. Por a është vërtet falas ky arsim në Shqipëri? Le ta nisim me atë që ne, qytetarët e Tiranës, paguajmë çdo muaj, pra taksën për infrastrukturën e arsimit. Çdo familjar, çdo prind paguan çdo muaj së bashku me faturën e ujit 1500 lekë. Çdo biznes, që nga biznesi i vogël, i mesëm apo biznes i madh, paguan nga 40.000 deri në 370.000 lekë për infrastrukturën arsimore të shkollave. Pra, deri më sot në 5 vite janë mbledhur më shumë se 30 milion dollar për infrastrukturë shkollore, e cila duhet ishte e dedikuar për ndërtimin e 17 shkollave të reja në mënyrë që fëmijët të mos mësonin me 2, 3 apo 4 turne, apo për përmirësimin e infrastrukturës dhe sigurimin e kushteve të përshtatshme për mësimin e nxënësve në shkollat e bashkisë së Tiranës. Janë mbledhur 30 milion dollar. Por sot, kur jemi në semestrin e dytë të vitit shkollor 2020-2021, nxënësit mësojnë ende në 2, 3 apo 4 turna.